Fiku Hanefi, komplet prej 4 vëllimesh, vjen nga autori Abdulhamid Mahmud Tuhmaz, votuar nga Fondacion Njërinis Islame. Vëllimi par, Ibadat, pjesa i dytë, vëllimi dytë, e drejta familjare, i treti, e drejta penale, i katërti, transakcionet, shitblerja, qiraja dhe hipoteka, një qasje re e thjeshtësuar dispozitave të shëriatit, si pas medhebit të imam Ebu Hanifes, krahas citimit argumenteve nga Kurani dhe Suneti. Nxitoni ta bëni tuaj këtë libër duke klikuar në flip.swiss ose telefononi në numrin e telefonit +21 79 46 95 036.